Derisa dashamirët e sporteve atraktive, si që është akrobacioni me një qiklet, këto pamje kanë mundur t'i shohin vetëm në televizor, sot ata patën rastin që midis ferizajt t'a shohin drejt për drejt performancën me një qiklet të kampionit botror Dustin Kelm. Për një orë, ai pati rastin të tregoj stilet të ndryshme të këti sporti që përshikuesit ishin mjaft joshse. Kelm tha se performancat me një qiklet i bën anë mban botës, por Kosova dhe njerëzit mikpritës të saj i lanë shumë përshtypje të mira. Love coming here. The country is so beautiful. Të vim këtu, vendi është shumë i bukur, njerëzit janë shumë të mirë. Ne jemi të lumtur që na është dhënë mundësia të jemi këtu dhe t'u japim shpresë. Emri i grupit tuon është 3-14 koleksionuesit dhe ky emër vjen nga vargu i Biblës, ku flitet për dashurinë dhe bashkimin e njerëzve. Andaj jemi të lumtur që përcjellim këtë mesazh me njerëzit e Kosovës. Personat tu janë të përkushtuar drejt përparimit, kështu shpresoj që krah për krah me njerëzit e Kosovës ta bashkojmë botën, tha Dustin Kelm. Kjo ngjarje u organizua nga Bashkësia Protestante Alfa Omega në Ferizaj. Drejtori i saj, Nazmi Berisha, tha se në këto ditë kur qytetarët ndihen të ngarkuar nga fjalimet zgjedhore, kanë dashur që të sjellin një atmosferë më ndryshe në qytet. Edhe është një grup që ka udhëtu në përvente shumë ndryshme të botës edhe kanë ardhur këtu gjithashtu në Kosovë për me dhënë këtë shfaqje për publikun. Edhe ne jemi shumë nderuar me pas kampionin e botës këtu Dustin Kelm, që është kampioni botës për një qiklet. Edhe kjo është një kënaqësi, një mundësi shumë e mirë për publikun e Ferizajit. Edhe siç ju e potencuat në këtë pozgjedhje, kemi dashur me dhënë diçka ndryshe publikut Ferizajit për me kënaq. Edhe gjithashtu ai ka një histori shumë të bukur tjetër së tij, se si e ka përdorur talentin e tij për Perëndin, edhe kjo është një gjatë një mesazh që ne kemi qef me qiu te njerëzit këtu. Çdo që ka talent me përdor për Perëndin. 45 vjeçari Dustin Kelm gjatë tyre viteve ka marrë çmime dhe tituj kombëtare botror në kategori të ndryshme.